që ta ndani mendjen po, ju. Po, e kam një koment të shkurtër që se dua të kthehem te tema për cilën jemi. Po do isha shumë e lumtur të kthehesh te tema. Unë ndaj një shqetësim me Klevisin, i cili ka shumë realisht ka të drejtë, domethënë sepse sot po jetojmë një zinxhir skandalesh korruptive, të cilën edhe socialistët nuk i shmangen dot dhe nuk i mbrojnë dot qeverisjen e tyre. Unë kam pritur që sot në mëngjes të gjitha mediat, përfshirë dhe opozitës, të fokusoheshin në shkarkimin e ministres Brahimi, bashorti i cilës u publikua, po Ibrahimi, bashorti i cilës kishte plagosur me thik një varcin e ministres vetëm për të dhënë dorëheqje. Dhe dje doli u justifikua që nuk e shkarkova e tjerë e tjerë. Sot duhet ishte prime i gjithë lajmeve dhe emisioneve skandali se si merë guximin do më tënë brënda një familje të goditet me thikë varsit dhe të bëtë kysh nepotizm klasik i dhunshëm dhe tipik shqiptar. Por çfarë ndodhë? Ne nuk kemi kulturë që të kemi primar dhe principe të themelit shtetit ligjin dhe kushtetutën. Ne ky është stadioni i zhvillimit për fat. Ne kemi në gjitha nivelet. Partisht, dëgjoj se un jam më i vjetri në mosh në këtë panel dhe un mbaj mend një herë në 4 vjet. Është Nora. Ja. Ishte kompliment Nora. Po të komplimenton të Nora. Po komplimentoj direkt. Po jam shumë e madhe se ty. Po, dëgjoj. Kemi përjetuar një herë në 4 vjet kongreset e Enver Hoxha. Po. Tani përjetojmë 100 kongrese brënda vitit të çdo partije. Teatr pa fund. Dëgjoni, LSI-a apo Partia e Lirisë mund tjetë e rëndësishme, po jo aq e rëndësishme sa çdo takim i kandidatit për kryetar në çdo mejhane apo kafe të çdo qyteti të bëhet lajm. Sepse, dëgjoni, do ju bëj pyetje, pse partia e Tom Doshit që ka 3-4 deputetë sa Partia e Lirisë nuk bëhet lajm? Pse Partia e Çamve që ka 4 deputet më shumë se Partia e Lirisë nuk përbën lajm? Sepse pra, kemi një karikim mediatik artificial i cili shmang problemet kryesore siç ishte skandali një ministre, i cili realisht do t'i shërbente demokracisë në vendi dhe luftës kundër krimit. Ç'është ky politizim për kuvendin e një partije e cila është e papërfillshme, se nuk është më kingmaker. Kjo nuk përbën faktor për ndërtimin e qeverisë më, siç ka qenë dikur. Po, kjo parti është një Kreshnik, tani te ky